Pikërisht, kjo këngë nuk është se ka qenë në planet e mia për të sjellë si material. Ka qenë një person që unë kam patur shumë pranë zemrës, i cili nuk jeton më, për shkak të një sëmundje, dhe ai e këndonte gjithmonë. Që kur unë kam qenë i vogël dhe flas i vogël, 5, 6 vjeç, 7 vjeç, kështu dhe 17, 18 vite përpara, dhe pikërisht dhe kishte gjithmonë ma bëj këtë këngën, bëj këtë këngën. Ky është buri gocës së tezës.